e kamenojzin apo çfarë? Thumbi i fundit i Don Johnit vë dyshime tek ndjekësit e tij. Don Johni është një ndër reperët më në zë të momentit. Ai merr vëmendje me këngët që publikon, por jo vetëm kaq. Së fundmi ai ka publikuar një story ku bën thirrje, por pa përmendur as pak emra. Mos hani shumë, bëni muzikë të mirë, bëjni njerëzit e lumtur me aq sa të mundeni. Blini makina të reja, i jepuni pak kohë për të harxhuar, shkruan Don Johni në një postim që ka publikuar në Instagram. Por me kë e ka ai? Shumë prej tyre mendojnë se bëhet fjalë që mund t'i drejtohet reperëve, Noizi dhe Klevio, të cilët janë në konflikt me njëri tjetrin dhe sherri i tyre ka bërë zhurmë kudo në rrjetet sociale.